Ashtu edhe siç paralajmëruan muaj më parë, zyra kombëtare e auditimit i është drejtuar një iniciative që aktivitetin e zhvillon jashtë Kosovës për mos lejimin e auditimit të gjykatave themelore për efikasitetin e lëndëve civile. ZKA njoftoi se ka pranuar përgjigjen nga iniciativa për zhvillim e Intosait, e cila i ka dhënë të drejtë kryerjes së auditimit të tillë, që ishte refuzuar nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës. Kjo organizat ndërkombëtare që merret me mbikëqyrjen e organeve të auditimit ka vlerësuar se moslejimi i auditimit sfidon edhe pavarësinë e ZKA-s. Në lidhje me këtë, kryesuesi i KGK-s Albert Zogaj përmes telefonit ka thënë se nuk kanë asgjë tjetër se çfarë të shtojnë në lidhje me këtë temë, përveç vendimit i cili është ende në fuqi dhe që ndalon auditimin në gjykata themelore për trajtimin e lëndëve civile. Por organizatat jo qeveritare vendore thonë të kundërtën e asaj ndërkombëtare. Insistimi i saj për të bërë kontrollin në sistemin gjyqësor sa i përket lëndëve civile është i paarsyeshëm dhe i pakuptueshëm, për shkak që në praktik do të jetë e pa qartë se si mund të bëhet kjo, por në fakt edhe nuk mund të bëhet, pasi që këto të dyja institucione janë të pavarura krejtësisht në ushtrimin e kompetencave të tyre. Këshilli Gjyqësor i Kosovës është i thirrur për të mbikëqyrur punën e gjykatave. Muaj më parë Këshilli Gjyqësor i refuzoi ZKA-s kërkesën që të kryej një auditim përcjellës të performancës efikasiteti i menaxhimit të lëndëve civile në gjykatat themelore për të parë se deri ku kanë arritur zbatimi i rekomandimeve që ishin dhënë në vitin 2017.